Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Tirana Live. Unë jam Elisa Gjerani, së bashku do të jemi në Vim. Kreu i SPAK Altin Dumani raportoi në Këshillin Kombëtar të Integrimit në Kuvend mbi rezultatet e institucionit që ai drejton. Prokuroria e posaçme kanë hetim edhe gjyqtar në shkallë të ndryshme që nga kushtetuesia deri në gjykatat e shkallës së parë. Konkretisht për njerësit e drejtësisë, Dumani tha se një gjyqtari i është konfiskuar pasuria dhe në dy raste të tjera po shkohet drejt kësaj mase. Struktura e posaçme antikorrupsion nuk ka vepruar vetëm në nivel politikanësh. SPAK ka në dorë dhe gjyqtar kushtetues të gjykatës së lartë dhe të tjerë për të ndëshkuar ata që gjenden në kushtet e një pasurie të dyshimt. Çështja u ngrit në kuvend në Këshillin e Integrimit. Cila është gjendja e referimeve proaktive, hetimeve dhe vendimeve përfundimtare në çështjet ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve të akuzuar për sjellje kriminale gjatë procesit të vettingut? Ne kemi kompetencë vetëm gjyqtarët e gjykatës kushtetues, gjyqtarët e gjykatës së lartë, prokurorin e përgjithshëm, dhe në raport me këto subjekte të posaçme, ne kemi proceduar penalisht, kemi dërguar edhe për gjykim disa antarë të gjykatës së lartë, të gjykatës kushtetuese, të cilët janë shkarkuar nga procesi i vettingut. Në këto më shumë se 3 vite që kur është ngritur prokuroria e posaçme, rezultatet në radhët e gjyqtarëve janë këto. Kemi arritur paktën në një vendim edhe konfiskimin e pasurisë, si dhe në dy raste tjera, si rezultate jetimeve pasurore, janë sekuestruar dhe janë në proces konfiskimi edhe pasuri të subjekteve të cilat ne i kemi akuzuar. Por SPAK nuk është indiferent edhe për gjyqtarë e prokuror të shkallëve të para apo të apelit, që dy organet e vettingut i largojnë nga sistemi specifikisht për korrupsion. Ne vet, nga leximi i thjeshtë një vendimi të këtyre institucioneve KPK apo KPA, përftojmë indicje se ka vend për të filluar procedim penal. Domethënë e kemi bërë. Patjetër, numri nuk është i madh. Mirë, ndërkohë në këtë temë do të qëndrojmë edhe në Vim. Zoti Frok Çupi, analist, më është bashkuar. Faleminderit Çupi. Faleminderit juve. Ndërkohë ka pasur edhe një reagim nga ambasada e SBA-ve në Tiranë në platformën X lidhur me faktin dhe është theksuar fakti se është krenare për angazhimin e prokurorisë së posaçme duke shtuar se është vendosur të mbështesë një sistem drejtësie që meritojnë edhe shqiptarët. Në vazhdim e materialit që ndoqëm dhe të kësaj gjoje që nuk është krejt pa mesazhe brenda, por aq kohë sa ditën e djeshme ishte edhe raportimi i Freedom House lidhur me çështjen e SPAK-ut. Si të duket i gjithë ky puzzle? Është një pikë shumë e rëndësishme e diskutimit tonë dhe asaj çfarë po ndodh. Ky mesazh i fundit i ambasadës, domethënë Shtetet e Bashkuara, ka brenda mesazhe shumë të rëndësishme, shumë të mëdha. E para ka mesajin se sa më shumë sulmohet drejtësia në Shqipëri, aq më shumë Amerika perëndimi paraqet garanci të mëdha për SPAK-un, garanci për drejtësinë dhe garanci për popullin shqiptar, se më në fund do shpëtojnë prej këtyre që kanë pasur në përduar. Kjo është shumë e rëndësishme që të kuptohet se në gjithçka që ndodh në SPAK, që ndodhë në drejtësinë e re, në kudo është prania e Shteteve të Bashkuara. Ta themi hapur, nuk kemi pse të vërtitemi lart e poshtë për të thënë që pse Amerika dhe jo pse Amerika. E para, duhet është një problem shumë i madh, ajo çfarë dhe ju po e prekni, është një crescendo, shumë e kujdesshme, shumë e rëndësishme, e vëmendjes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj situatës në Shqipëri dhe të sidomos, ndaj situatës stabilitet prishse të skuadrës së rënd dhe të keqe të asaj që ka qeverisur Shqipërin në të shkuarën. Shtetet e Bashkuara po dëshmojnë kujdes shumë të madh për këtë organizatë e cila besoj se shpejt do të jetë shpallur si një organizatë terroriste,
një organizate papranueshme për rajonin dhe për Shqipërinë, dhe shenjat po ipen. Domethënë, sekretari i shtetit i Shteteve të Bashkuara të Amerikës erdhi në Shqipëri dhe nuk dënjoi të takoj asnjë prej asaj që është që vetë quhen opozitë, realisht nuk janë opozitë, sepse opozita do thotë të bësh politikë dhe jo të sulmosh drejtësinë dhe jo të kryesh krime. Mirë, për pare se të kalojmë të opozita, se shumë qka ka për të thënë për këtë pjesë të opozita, se qdo dit ka nga një lajmë të ri që vlem për të analizuar jo shumë në kontekstin në një aksioni, si kurse do duhet të ishte roli opozitës, por në më shumë në ndihmes të ati aksionit të munguar që s'po vjen për shoqërinë shqiptare. Por, duke pasur parasysh që reforma e drejtësisë e investuar aq shumë nga ndërkombëtarët, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe nga Bashkimi Evropian, po aq, duket se është një hap kyç për anërsimin dhe vijimin e punës dhe rrugtimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Jo më kohët edhe gjatë ditës së sotme ka pasur një raportim për punën e kryer nga Zoti Dumani, lidhur me institucionin që ai drejton në Këshillin Kombëtar të Integrimit në Kuvend. Kundër të tjera ka përmendur edhe faktin që një gjyqtari i është konfiskuar pasuria dhe dy të tjerë po shkojnë drejt kësaj mase. Çfarë garancie shihet e gjitha kjo edhe duke e parafruar me kontekstin ndërkombëtar dhe atje se ku rruga duhet në qoj? Shtetet e Bashkuara, sigurisht përëndimi me eksperiencën e vetë shtetë formuse, dhe njëkosisht me kujdesin maksimal në prag të luftës në rajon, po dëshmonë një vëmendje shumë të madhe ndaj drejtësisë, ndaj asaj që nëse vutë re sot, me siguri këni vënëresht ambasadë amerikanën, për herë të parë përmendi fjallën integritet. Dhe krasë integriteti vuri drejtësinë. Është hera e parë që të ndodhë kështu. Do të thotë që këti kombi, këti shteti i kërkohet dhe i duhet integritet për të... Dhe ky integritet nuk mund të arrihet me një drejtësi, me atë drejtësi që kishte. Dhe një shtetë sa do të bëj përpjekje, sa do të ketë para, sa do të ketë të zëmë investimet që s'ka një shteti i pa drejtësi, një shteti i padrejtësi e shteti keqë, dhe shteti keqë merën qafë qytetarët e vetë, i rënon, i dhunon, si që ka ndodhën vëndin tonë në mënyrën makabre, gjithashtu nuk mund të paraqes besim për përëndimin, nuk ka ma besim për përëndimin. Aja është farë bënë spak tani, është se jo thjesht po lufton korupcionin dhe krimin, aja është farë bënë spak tani dhe që farë thuj se po e arrin, është që po pret fjet e njerëzve të pandëshkushëm dhe të krimi të pandëshkushëm me atë që farë quhet ligjë, që farë quhet gjykatë, që farë quhet prokurorie tjerë. Kjo është fitore shumë e madhe dhe është momenti themeltar për të kuptuar se qytetari ka të drejta, se shteti ka mundësira, se perëndimi ka plot fush për të punuar dhe për funksionuar në rajon e tjerë. Mësarojmë një gjë që, si që thash pak, jemi ndodhemi në prag të një të ngjarjeve shumë të mëdha që mund të ndodhi në rajon. Ju e dini tashmë se perëndimi ka lëshuar sinjale se jemi afër një lufte, po kjo ka një sinjal të dyfisht, atë që më thatë në fillim se cilat janë sinjalet e Shteteve të Bashkuara. Sinjali është dyfish që e para të përgatitemi të jemi gati me një shtet të së drejtës, me një shtet serios, e dyta është sinjal për pjesën kriminale, e cila shumë e thellë, pjesë krimi Shqipëria shumë e thellë. Ama, kur shohim që disa gjyqtarë po marrin atër që kanë merituar, duke ju konfiskuar pasuria, duke u vendosur në masat tjera, për gjithë shka mund të kënë bërë në karierë në tyre ose për një moment që e kanë shënjuar këtë katapultim negativ. Shohim edhe nga nga tjetër se ka vendime që të zjatën, si kur se ishte vendimi që sot në seancën e gjykatës së apelit pritej për Saljanin, deputet i Partisë Demokratike i rithemelimit i angazhuar së fund me aty. Dhe pam një grup deputetës që e mbështesnin duke u paraqitur në oborin e gjykatës së apelit. Por gjithsesi, gjyqi u shty. Saljani tha ndër të tjera që kanë prova që tregojnë se çështja Babale është 100% e saktë. Si duket kjo panoramë së pari dhe më pas flasim pak edhe për provat që Saljani thotë se disponon, pse vin kaq vonë.
E lezova në përlajmet këtë gjë dhe më duk, fillimisht më duk pak e çuditshme, pastaj mos harrojmë një gjë, po ta shikojmë gjithë rrugën e jo vetëm këtij gjyqi, po edhe gjithë rrugën e këtyre, është një rrugë shantrazhuese ndaj të drejtës dhe ndaj gjykatës. Është një pozicion i bosit mbi gjykatat. Ja shoh pamjet ndërkohë komentuar. Ja, mendohet të shkojnë disa deputet të kërcënojnë gjykatën, të kërcënojnë gjyqtarët, kjo nuk është parë, as nuk mund të perceptohet as në vendet e dobta të Afrikës, do më thënë, në vendet ku nuk ka ende sinjale për një demokraci, aq më shumë për një demokraci perëndimore, europianiste. Kjo është e njëjta gjë që bën kryetari i tyre nga balkoni i katit 8, është një strategji, për të thënë vërtetë, nuk është një gjë që ajtë se ndodhi ashtu, është një strategji, është momenti fundit të tyre për të dëshmu, për të mos, s'kan shkumbin më shumë, dhe është një mundësi, si që thash, këta ka një shpresë, më sa lezohet, ka një shpresë se në këto situatat të turbullat rajonit, mund të ndodhë një gjë që të përmbyset e tërë situatat. Do me thënë, të përmbyset drejtësia, këta i kanë dhënë sinjale që ne do të përmbysim drejtësin, të përmbyset drejtësia, të përmbyset raporti me Amerikën, ose vetë Amerika, dhe në mënyrën trimërore, në mënyrën fisnore, do të shfaqen si... Po shpresë që s'do i që asë kundë, besoj, apo? Jo, sigurisht që s'ka asë një bazë, po një gjë do të jemi shumë të qartë që është prej fillimit. Kjo që ka ndodhë në Shqipëri dhe kjo që pëndodhë praktikisht në luftën kundër krimit, është një rast shumë i rallë, ose nuk ka ndodhë rende. Për fatë mirë ne kishim Amerikën, për fatë mirë majoranca jonë që në të njëjtën akordancë me Shtetet e Bashkuara dhe me Perëndimin, dhe momenti të anishim, si që dhe ju e përshkruat, momenti të anishim i drejtësis është konfiskimi i pasuris njerëzve që kanë vjedhur pasurin e popullë. Kjo është i pasuris shumë e madhe, kam ka që informacion sa të them se vërtet është shumë e madhe, dhe që ky është momenti kur krimi, ose njerëzit e krimit, gjyqtarë, ministra, ish presidenti, ish kryeministri, kanë futur në duar pasuri të luqme dhe të paluqme, dhe spak po është në aksionin, është momentin kur po këthen pasurit. Po lëviz kurët dhe po... Po këthen pasurit. Po i qënë vëndin e duar. Po i qënë sigurisht. Keni fjallën këtu edhe për pareqitjen e nënës Zojës Monika Kryemadhi dje në spak, apo jo domos dëshmërisht? Zojës Monika Kryemadhi përveç kësaj dëshmoj një skem tjetër të krimit, është interesante, po e gjithë mafja në bot ka tipologjin e vetë. Mafja në Balkan kanë tipologji pak më të veçantë, sepse ndërtojnë si mafje familjare dhe fisnore. Marë nga jo italianja, me sa duke. Siguri, jo e një shumë adoptuar, shumë e njohur me politikin italiana dhe me situatën italiana, është fiksa jo. Ma dje, ajo mënyrët vepruarit tentoj të shkonte deri në Meksik, por mafja këtu vepron mbi bazën e familjes. Si që shikoni edhe Sali Berisha si një personazh më i rëndësishëm i krimit në Shqipëri, jo shikoni që po ka, përfundimisht ka skemen familjare. Dhe të njëtin gjë ka Ilir Meta i cili ka angazhuar, se këta janë kaq barbarë, sa që nuk, edhe këshu është mafja, është barbare. Nuk falë më, nuk falë asë fëmijet, nuk falë më asë maman e gruas, nuk falë më asë maman e vetë. Kështu që këta i kanë fshehur parat, i kanë fshehur të drejtën e për skutat të tila, vjehrish, dhëndrësh, dëndurësh. Kështu që kjo gjë pëndodhë, për së përthehet mafja familjare e cila këtu zëvend më shumë se asë kënë tjetër dhe e cila ka futur në duar pasurirat më dha. Ne du të jemi minjos shumë së pakut. Një shkëm në një shkëputje të shkurtër, i këthejemi vetëm pas pak edhe flasim lidhur me marrëdhënjet bilaterale mes Shqipërisë dhe Francës me zotin Çupi.
Mirë, jemi rikthyer sërish, zoti Çupi, ta mbyllim dhe ta konkludojmë këtë bisedë me një zhvillim pozitiv, sikurse është vizita dyditore e kryeministrit Edi Rama në Paris, do të takohet me presidentin francez Emmanuel Macron kokë më kokë dhe kanë disa vizita bilaterale në kuadër të forcimit marrëdhënieve në nënshkrimit të disa marrëveshjeve dhe memorandumeve. Çfarë do të thotë kjo për vendin tonë, si mund ta përkthejmë? Është një vizitë, është një akt shumë e rëndësishëm, sidomos e ndodhur tani. Mos harrojmë një gjë që është dita, vetëm një ditë kanë diferencë nga vizita që bëri Vučić, presidenti i Serbisë në Francë, i cili dy vende që konsiderohen aleat hershëm historik, por që Shqipëria tashmë, duke u bazuar edhe te kjo vizitë, nënkupton se është pa që rëndësishme sa që janë për Francën, sa që janë dhe latët e historisë së saj. Sigurisht që momentet e tanishme janë të vështira për rajonin, por me sa duket, si që kemi vënë re, Perëndimi, Europa, Bashkimi Evropian, kanë besuar fort në qeverisjen e Shqipërisë, se është në gjendje të reagoj, të operoj dhe të zidh çështje balkanike. Jam shumë i sigur se ati janë nënshkruar marveshje shumë të rëndësishme për zhvillimin e vërbindarisë bilaterale me disë Francës dhe Shqipërisë, por një gjërë shumë rëndësishme që farë strategikisht, në sensin e asaj që farë peshon vendet dhe që farë peshon për paqen botërore dhe me disë lindës dhe Perëndimit, është se aqë sa i kërkohet Serbisë që të mos vazhdoj të jetë e lidhur ngushtë me emocionalisht, mos jetë e lidhur në sensin armatimit me Moskën, aq i garantohet Shqipërisë se është baza e stabilitetit dhe e mbrojtjes të paqes në rajon. Me këtë rast, mund të them fare mirë, ne do lexojmë se Franca ka kërkuar që këto dy vende të jenë në leadershipin e Ballkanit me qëllim që të garantohet mbrojtja prej Moskës. Ndërkohë, siç e pam edhe nga pamjet ku regjia na ndihmoi, duket se zoti Rama nuk është vetëm, shoqërohet nga Arbian Masniku, Mirela Kumbaro dhe Blendi Gogja. Ka një domethënie? Sigurisht. Për sektorët që ata elaborojnë? Sigurisht, ka shumë të rëndësishme, janë sektori i teknologjisë, Franca mban një nga vëndet e para për, me sa dimë është vëndi parë në botë, për laboratorin e teknologjisë kibernetike, dhe ministri i teknologjisë, pa tjetër që dojtë ishte, dhe sigurisht që ka një raport me këtë punë. Mos harrojmë një gjë që në sensin e teknologjisë ne jemi të sulmushëm, sidomos nga lindja, nga Irani, nga e tjerë. Kështu që vendosja e kufive dhe e barikadave të mëdha për të mos u cënuar baza e dhënave, për të mos u cënuar IT-ja e Shqipërisë është shumë e rëndësishme dhe këtë, me sa duket, përpëse ju edhe nga pikpamja ekonomike, sepse do të ketë një forum për investimet në Shqipëri, që janë mirësa ardhura, pra ishë kosa dhe zoti Gonxha e përfaqëson edhe këtë titull, zë e Kumbaro, gjithashtu për turizmi. Janë turizmi, është kultura, është, Franca është supërfuqi e kulturës, supërfuqi e Europiane kulturës. Dhe është raporti me investimet. Investimet nuk mund të bëhen në një shtetë ku nuk ka besim investitori dhe ku nuk ka besim politik aleati. Të falenderoj shumë, së dhe të shupe. Unë ju falenderoj, ju shmoj. Mirë, shkojmë në të tjera zhvillime. Prokuroria e Tiranës i kërkon gjykatës konfiskimin e pasurisë i shefes së kabinetit të Arben Ahmet, Ajal Daklosi dhe transferimin e tyre në llogari të shtetit. Bëhet fjalë për mbi 500.000 euro kesh, një apartament, garazh dhe makinë, pasuri të cilat sipas organit të akuzës nuk justifikohen me të ardhurat të lishme. Ajal Daklosi është liruar pak ditë më parë nga qelia e burgut pas përfundimit të dënimit me 20 muaj për fshehje dhe mos deklarim të pasurisë. Pas lirimit ajo do të qëndrojë në arrest të shtëpie për akuzën e dytë, ato të pastrimit të parave, dhe rësa prokuroria të vendos pasafatit që i la gjukata.
Ndërkohë, një operacion bar kombëtar është zhvilluar nga drejtoria e përgjithshme kundër trafikimit të qenieve njerëzore dhe emigrantëve të palishëm. Operacioni është rritur në disa qytete të vendit, kryesisht në pikat kufitare, po ashtu mësohet se janë lëshuar rreth 26 urdhër arreste, ndyshohet se mes tyre janë përfshirë edhe 4 efektiv policie. Në orët në vijim do të ketë edhe një konferencë për këtë operacion. Ky operacion vjen pas aksidentit me 8 viktima në Kolcyr, 7 prej të cilëve ishin emigrantë nga vendet e treta që kishin hyrë ilegalisht në vendin tonë. Javën e ardhshme do të nisë monitorimi me dron bajraktar për goditjen e kultivimit të kanabisit në vend. Ministri i Brendshëm Taulan Balla njoftoi se po ashtu do të monitorohen me prioritet edhe krimet mjedisore. Viti 2024 duhet jetë dhe viti ku fenomenit kultivimit kanabisit duhet të japim dhe një goditje shfarosse. Dhe dua të konfirmoj se përveç monitorimit nga ajri përmes protokollit të bashkëpunimit që kemi me Guardiat e Financa, këtë vit, duke filluar nga java e ardhshme, ne do të kemi mundësinë, falë edhe protokollit të bashkëpunimit me Ministrinë e Mbrojtjes dhe Shtabin e Përgjithshëm të Ushtrisë, ne do të përdorim edhe dronët bajraktar, të cilët do të bëjnë një monitorim sistematik të gjithë territorit të Shqipërisë, me një fokus luftën kundër fenomenit të kultivimit të lëndëve narkotike, kryesisht kanabis sativa. Në luftën kundër kanabisit, për t'ju rikthyer pyetjes tuaj, duhet t'ju garantoj që do të përdorim gjithë instrumentat që kemi në dispozicion, dhe ju e keni parë që vetëm gjatë ditëve të fundit, kryesisht në zonat e qarqeve Shkodër, Lezhë, pres po ashtu dhe rezultatet të tjera edhe në disa qarqe që kanë qenë problematike, pa harruar këtu edhe Malsinë e Krujës, në mënyrë që këti fenomeni të japim një përgjigje vendimtare. Policia e Durrësit ka arrestuar 5 persona dhe ka shpallur në kërkim 2 të tjerë pasi dyshohet se kanë tjetërsuar 428.000 metra katror tokë në qytetin bregdetar. Ndaj 9 personave të tjerë është caktuar mas detyrim paraqitje. Mes të arrestuarve është edhe Irsh, zëvendës drejtori i hipotekës Leonard Kadrimi, i cili rezulton të jetë bashorti i Jola Hysaj, zëdhënëses së Sali Berishës. 5 persona janë arrestuar dhe 2 të tjerë janë shpallur në kërkim në Durrës pasi dyshohet se kanë bashkëpunuar në tjetërsimin e dokumenteve të 428.000 metër katror tokë pranë zonës së spitalës. Në pranë nga është të vërë. Do të shkojmë në konferencën për shtyp, është Muhamed Rumbullaku, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, që jep detajet lidhur me operacionin e sotëm për emigrantët e palishëm. Posaçme ku në korrupsionin dhe krimin të organizuar. U dokumentua dhe u zbart aktiviteti kriminal në një grupi të strukturuar, i cili ishte përfshirë në mënyrë aktive në trafikimin e personave të rritur dhe dhënien ndihmë për kalim palishëm kufirit, ose siç zakonisht e quajmë kontrabandimi i qenieve njerëzore. Gjatë vitit 2023, nga strukturat të ndryshme të policisë shtetit, u konstatua rritja e numrit të shtetëve të pajisur me leje qëndrimi dhe leje punë, të kapur në tentativë për të larguar drejt vendeve tjera, qoftë në veri të vendit, por edhe në kufirin jugor me Greqin. Hetimi filloi bazuar në informacionin e grumbulluar nga sektori për hetimin e grupeve kriminale, në drejtorinë për hetimin e krimit organizuar, në departamentin e policisë kriminale, në drejtorinë e përgjithshme të policisë shtetit, për shtetas dhe subjekt të cilët siguroni kushte për shtetas të vendeve të ndryshme, për ofrimin e kushteve për të mbritur në vendin tonë me qëllim që të vijonin rrugtimin e tyre në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian. Hetimi i këtij rasti zbuloi aktiviteteve të paktën 5 subjekteve tregtarë, që ushtronin aktivitet në fusha të ndryshme të biznesit, të cilët siguroni kontrata pune efektive për shtetas,
kryesisht nga Bangladeshi, vijonin me ndjekjen e aplikimeve për vizë deri në pritjen e tyre në aeroportin e Rinës. E gjithë kjo përkundrejt pagesës individuale prej 5000 euro. Ku identifikuan 26 shtetës përfshirë me rolet ndryshme në këta aktivitet, ku fatkesisht janë përfshirë dhe punojnës policie të cilët janë ata që duhet parandalojë dhe godasin këta aktivitet kriminal, ashtu si edhe aktivitetet e tjera kriminale. Personat e përfshirë shfrytëzonin nevojën e shtetës dhe dhëndeve të tjera dhe dëshpërimin e tyre në kërkim të një jetë më të mirë për të pasuruar në kurriz të hallave të tyre dhe të familjeve, duke kthyer në viktima të lakmisë të tyre për pasurim të shpejtë, ndërsa bizneset në pronësi të personave nën hetim janë vënë në dispozicion të aktivitetit kriminal. Në përfundim të hetimeve deri në këtë fazë, me kërkesë prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe gjykatës posaçme të shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin organizuar, ka vendosur caktimin e masave të sigurimit personal të referuar nga policia e shtetit, ndërsa policia e shtetit ka ekzekutuar urdhën e prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar për ekzekutimin e masave të sigurimit personal, nga cilët me karakter shtrëngus, arrest në burg dhe arrest në shtëpi, detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore dhe pezullimin e ushtrimit të detyrës apo ushtrimit publik, shërbimit publik, për 24 personat në hetim dhe janë shpallur në kërkim dy prej tyre të dyshuar për kryerjen e veprave penale ndim për kalim paligjshëm kufirit kryer në formën e bashkëpunimit të veçantë, falsifikimit dokumentave e kryer në formën e bashkëpunimit të veçantë, grupi strukturuar kriminal kryer veprave penale nga organizatë kriminale apo grup kriminal, korrupsion aktiv i personave që ushtrojnë funksione publike, parashikuar nga nenat respektive të kodit penal. Në funksion të operacionit për ekzekutimin e masave të sigurimit personal, gjatë kontrollit të ushtruar nga shërbimet e policisë dhe oficerët e policisë gjyqësore të drejtorisë për hetimin e krimit organizuar, janë gjetur dhe sekuestruar 13 automjete të marrëve ndryshme, 50 telefona, 3 pistoleta, 1 çifte, 50 fishek, 4 laptop, 5 kompjutra, 520.000 lekë të reja, 400.000 euro, 700.000 dolar amerikan, 4.000 pound, 2 doza kokainë dhe 2 doza kanabisi si dhe 10 dokumentave të sekuestruar. Pra prafërsisht bëhet fjalë për sekuestrimin kësht të rreth 1 milion euro. Hetimi i kryer nga policia e shtetit në drejtimin e prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në konfidencialitet të plotë, me aplikimin e metodave speciale të hetimit në rreth Vlorë, Kukë, Sfirë, Durrës, Shijak dhe Tiranë, ku u vënë nën hetim përveç individëve dhe biznesmenëve të ndryshëm edhe punojës policie në niveleve të ndryshëm. Hetimi i zhvilluar dhe operacioni i sotëm i shërbeu edhe nismës së policisë shtetit për vetpastrimin e rradhëve së saj nga elementet e të përfshirë në aktivitete kriminale. Në hetimin një vjeçar të këtij procedimi dhe operacioni i ditës sot, u angazhuan 380 punojës policie dhe 60 automjete strukturore për hetimin e grupeve kriminale, atyre të sigurisë publike dhe forcës posaçme operacionale dhe forcës sigurisë kombëtare. Theksojmë se në hetimin e procedimit dhe në operacionin e sotëm nuk është përfshirë asnjë agjenci tjetër e zbatimit të ligjit me kompetenca të policisë gjyqësore. Për 4 punojësit e policisë të përfshirë në këtë aktivitet kriminal, Drejtoria e Standardeve Profesionale ka filluar procedurat administrative si pas parashikimeve ligjore. Për të çdo dyshimi që u ngrit padrejtisht gjatë ditëve të fundit, procedimi penal i sipër përmendur dhe operacioni i sotëm i zhvilluar nga policia e shtetit në drejtimin e prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar është dëshmi e qartë e bashkëpunimit ngushtë ndërmjet policisë shtetit dhe prokurorisë posaçme, i bazuar në marrëdhëniet e besimit reciprok, profesionalizmit dhe prokushtimit të përbashkët për hetimin e çdo vepre penale dhe dëgjime para drejtësisë të çdo autorit dyshuar, pavarësisht statusit apo funksionit që mban në policinë e shtetit. Falenderoj prokurorinë e posaçme
dhe prokurorin e qeshtë që drejtoj hetimin për kontributin, bështetjen, kontrolin, drejtimin e hetimit dhe dhënien e autorizimit posaçme për aplikimin e metodës speciale të hetimit për mbylljen me sukses të këtij operacioni. Falenderoj të gjithë strukturat policore për angazhimin profesional dhe rrujtjen e sekretit hetimor gjatë gjithë fazave të zhvillimit të këtij hetimi dhe veprimeve operacionale. Në përfundim, çdo qytetar që të vijë të mbështesin policinë e shtetit, duke denoncuar çdo palishmëri që cënon sigurinë, shëndetin, jetën dhe progën e tyre nga kushdo qoftë autori i mundshëm. Ju faleminderit. Jeni të lirë. Ju lutem respektoni njëri tjetrin, merrni mikrofonin. Përshëndetje, përmendem në 24. Kam tre pyetje. Pyetja e parë, pse mruat në krye të drejtorisë së teknologjisë së informacionit një person pa certifikatë sigurie, dhe në kohën ku flasin skandali i tim, pse erdhi këtu sërish në të tyre pasi kishte pak ditë që kishte zbuluar. Pyetja e dytë, pasi meqë ka mos i di më para. Por ju edhe për publikun e gjerë, para se të adresoni pyetjen, duhet njëni shumë mirë legjislacionin shqiptar në lidhje me informacionin e klasifikuar sekret shtetëror dhe procedurat dhe aktet normative që normojnë punën për procedurat që ndiqen për pajisje me certifikat sigurie të gjithë drejtuesve policor sipas vendimit të komisionit. Nuk keni informacion të durr dhe jeni gabuar në pyetjen që bëni. Unë për këtë jap llogari në dy institucione, drejtësisë dhe komisionin hetimor parlamentar. Faleminderit. Se e këtë në të tyrë pak ditë pasi që të zëvuar? Jo them dhe njërë, një një mirë legislacionin e policisë shtetë dhe regulore, lexoni në transpektive dhe nxirri konkluzionin vetë. Pyetja e dytë, pak ditë më parë, kreu i SPAK, zoti Dumani, deklaroi që SPAK ka ose vërtetësi në hetimin e krimit të organizuar, pasi ka dhe funksionar të lartë të policisë shtetit të implikuar. A ju ka vënë dieni zoti Dumani për këtë fakt? Mund t'ju them që policia e shtetit dhe prokuroria e posaçme, drejtuesi i prokurorisë posaçme dhe drejtuesi i policisë së shtetit kanë marrë dhënat më të mira të besueshmërisë reciproke për hetimin e të gjitha problematikave që lidhen me kriminalitetin e organizuar. Përkundrejt të gjithë deklarimeve që atë për të cilën në një mënyrë apo në një tjetër kontekstin me të cilën gjithë secili për jush dhe ato që e kanë bërë dhun nuk i qëndrojnë policisë së shtetit. Prokurori duhet dini një gjë, jetoni ligjin. Prokurori ka kompetencën të kontrollojë dhe të drejtojë hetimin dhe të delegojë atë. Dhe është e drejtë e prokurorit në të gjitha rastet për të marrë dhe për deleguar hetimin. Më pas do të keni trajtime të tjera për sa i përket këtij rasti. Okej, pyetja e tretë. Të ditë më parë, ka ndodhur një aksident i rënë në Brengas, ku një drejtues së automjetit në efektin e alkoolit ka përplasur 5 anëtarë në familje, ku 20 vjeçari ndodhi gjendje të rënë në spital. Si nuk është arrestuar ende ky drejtues së automjetit? Faleminderit. Në lidhje me ngjarjen keni marrë një njoftim në përdhë sqarime nga policia, që janë në veprime të kryera në drejtimin e prokurorisë, që dhe janë parë të gjitha elementet që lidhen me pasojat e ardhur. Faleminderit. Kajdi Botës, Syri Televizion. Ministri Brëndshëm, ta dhe në bala, pa disa kosh, ka bërë thirrje gjithë efektivet policisë që deklarojnë se kanë përdorë Sky apo Enkro. Keni një numër sa efektiv policie kanë pranuar që kanë përdorë këto aplikacione, duke qenë se dhe hetimet e Sparkut dhe deklaratat e Zotit Dumani bazon në këto aplikacione? I pjatë parë. Faleminderit për pyetjen. Ne kemi dhënë një njoftim zyrtar në lidhje me përfundimin e gjithë procedurave të deklarimit në zbatim të udhëzimit dhe urdhit ministrit. Dhe agjencia mbiqyes policore është deklaruar konkretisht. Asnjë nga punonjësit e policisë aktualisht në detyrë nuk ka deklaruar që ka përdorur. Keni dorëheqje nga efektiv policie pa bërë këtë deklarim? Jemi deklaruar dhe nuk kemi asnjë lloj dorëheqje. Nëse do të kishim pas dorëheqje do të ishit bërë me dije. Në ligjin e ri të propozuar nga ministri Balla për policinë e shtetit ka një procedurë të ndryshuar për zgjedhjen e drejtorit të përgjithshëm. Tashmë drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit nuk propozohet thjesht nga ministri, por do të ngrihet një komision për të propozuar disa emra, njëri nga të cilët ministri do ta zgjidhë. Në momentin që ligji do të hyjë në fuqi, nëse hyjë në fuqi pa ndryshime, siç është propozuar, a ndjeni ju zoti Rumbullaku të rrezikuar postin tuaj si drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit? Jo, faleminderit.
Ligji policisë shtetit është një rrisi, pra trasë ligji policisë shtetit është një rrisi për gjithë organizatën. Realisht, pjesët që lidhët me propozimin konkret për ngritjen e komisionit që të gjithë punojësit e policisë të niveleve të larta të kenë të drejtën për të konkuruar për drejtorit përgjithshëm është e drejtë e tyre, për të drejtë një programe dhe një platformë. Është propozim i imi, personalisht. Unë shërbej në policinë e shtetit deri në momentin kur realizoj të gjitha objektivat, platformën, programin e punës dhe rrisë rezultatet të organizatës. S'kam asnjë lloj keqardhje që jam pjesë e konkurimit të arshëm me të gjithë kolegët e mi të skuadrës. Ju faleminderit. Isam zyra nga Ora News në vijimësi të pyetjes kolegu Çekmeta. Zotë Rumullaku, në pamundësi për njohjen e ligjit dhe vendeve përkatëse, a keni një shpjegim sot për qytetarët, pa ato që nuk e njohin ligjin dhe nuk din të alezojnë sepse keni rikthyer në detyrë drejtorin e IT-s të pezulluar nga puna? Faleminderit. Ligji parashikon fare qartë që në momentin që lindi problematika, nëse do t'jeni edhe vetë të mirë informuar, pavarësisht pyetjeve që adresoni, do të shikoni konkretisht që edhe vendimi i gjykatës në raport me problematikën për të cilën trajtohet, regjistrimi i procedimit penal është bërë nga drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit. Në përfundim të gjithë procedurës administrative të performancës, drejtuesi i departamentit ka qenë i pezulluar nga detyra në momentin që regjistrohet një procedim penal dhe drejtësia do të thotë fjalën e vet, pezullimi përfundon. Dhe deri në momentin kur drejtësia u pronocua mbi bazën e një vendimi gjykatës, konsumova të drejtën time ligjore të përcaktuar në rregulloren dhe në ligjin e policisë shtetit. Kështu që vërtet mos i do bajte me zonë plus në lidhje me operacionin e plaj fjalë që prezantuat në gjenin time, Agjencia Mbikëqyrjes Policore dhe Prokuroria e Tiranës kishin prej kohësh nisur hetimet për katër efektive tashmë të arrestuar, ndërkohë paralelisht ishte edhe prokuroria e posaçme që kishte në duart të tyre të njëjtën dosje për të njëjtën vepër penale grup kriminal. A ka indicje Agjencia Mbikëqyrjes Policore, Policia e Shtetit tashmë dhe SPAK për emrat të tjerë brenda rradhave të policisë të përfshirë në këtë skenë? Për sa i përket pyetjes suaj, në asnjë rast dhe në asnjë rrethant, në raport me hetimet që ndjek prokuroria e jurisdikcionit përgjithshëm dhe prokuroria e posaçme, nuk ka përplasje dhe përballje të hetimeve të tilla. Në informacionin që keni marrë ju, qartë, jap drejtën prokurorisë së jurisdikcionit përgjithshëm dhe AMP-s të vazhdojë punën e vet për dokumentimin të hetimeve të tjera dhe sigurimin e provave nëse ka element apo individ të tjerë të përfshirë. Por unë nuk kam dieni për një hetim të tillë të supozuar nga ju. Nga erdhën indicet për këto operacion të të rëndullarve, duke qenë se i nisi policia, i nisi SPAK-u, ishin indicje që erdhën policisë shtetit, apo e tim që nisi nga SPAK-u? Ju rritë deklarohet dhe ju refleksohet. Dhe është analiza e fenomeneve kriminale që bënë vetë Departamenti Policisë Kriminale në Policinë e Shtetit dhe strukturët e posaçme të Gjurëskonë Klinit. Dhe është inëcim dhe referim i Policisë Shtetit, i drejtorisë për hetimin e krimit organizuar, në kuadrin e grupe strukturore kriminale. Kemi 10 të tillë. Kërkoj që t'jeni objektiv në raport me punën, kontributin, profesionalizmin, përkushtimin që kanë strukturat policore në të gjitha nivelet, në të gjitha drejtoritë vendore të policisë, për sa i përket rendit dhe sigurisë. Njihuni me çështjet e kriminalitetit për gjithë secilin prej jush që kërkon të dëgjojë, pavarësisht opinioneve që ndani. Unë jam i qetë që të vazhdoj punën time me kolegët e mi dhe me strukturën, cili do qoftë pjesë organizatës policisë, i cili sa do pak i përfshirë, qoftë dhe administrativisht, për cilën standarde profesionale, policisë shtetit, agjësia mbikëqyrjes policore, që kontrolon veprimtarinë e policisë, dhe gjitha organet drejtësisë, të vejnë në dispozicion të drejtorit përgjithshëm policisë çdo indicie për të cilën absolutisht, gjë se cili për tyre dhe tjetë jashtë radhe dhe dhe njën para drejtësi. Qëndroni objektiv, në raport me analizën që bënit, analizoni që është
kriminalitetit dhe sigurisë në vendet që edhe më gjërë. Dhe konkretisht bëni balancën në raport me efektivitetin, produktivitetin dhe rendin dhe sigurinë. Zotër Mbllaku, a ka informacione policia për shtetin e Nervis Martinaj, dhe kur kanë shkuar hetimet? Po, kam një përgjigje për ju. Leja dhe kolegëve të tjerë të bënë një pyetje. Më më pashë. Tjetër kush nga kolegët? Faleminderit. Ishte Muhamet Rrëmbullaku, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, ku ka dhënë të tjera detaje lidhur me operacionin 26 fleta arreste, 4 prej të cilëve kanë rezultuar punonjës policie në trafikimin e emigrantëve të paligjshëm, 5 kompani janë identifikuar gjithashtu dhe ka qenë një operacion që ka pasur bashkëpunim të vazhdueshëm me SPAK. Ndërkohë, shkojmë në kronikën e Durrësit për sa i përket arrestimeve në kadastër dhe rikthehemi sërish me të tjera zhvillime. 5 persona janë arrestuar dhe 2 të tjerë janë shpallur në kërkim në Durrës pasi 2 shohat se kanë bashkëpunuar në tjetërsimin e dokumenteve të 428.000 m2 tokë pranë zonës së spitalës. Në pranë nga është të vonë Leonard Kadrimi, ishë zvendës drejtori hipotekës, i cili rezulton të jetë bashkëshorti Ola Hysaj zëdhënëse së Sali Berishës, Lerim Gjameta, Dashnor Taula, Ardit Kërtusha dhe Gjovalin Doci. Ndërko, ndaj 9 personave të tjerë, është caktuar masa dhe tyrim paraqitje. Nga hetimet e prokurorisë rezulton se nga ana e personave të ndryshëm me anë të dokumentacioneve të falsifikuara, si dhe punonjësve të Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, janë kryer veprime që kanë sjell tjetërsimin e 428.000 m2 tokë nga pasuri në pronësi të shtetit në pasuri të individëve. Hetimet zgjatën një vit, teksa dy shohet se nga tjetërsimi dokumenteve të sipërfaqes së tokës kanë përfituar Lirim Xhameta, Dashnor Taula dhe Gjovalin Doci. Ndërkohë, ish zvendës drejtuesi i kadastrës Leonard Kadrimi dhe ish juristi Ardit Kërtusha, dy shohet se duke shpërdoruar detyrat në kadastër, kanë lehtësuar tjetërsimin e pasurisë së paluajtshme. Pas zbulimit të këtij abuzimi me kërkesë të prokurorisë së Durrësit, është vendosur sekuestro ndaj 20 pasurive, me sipërfaqe totale prej 428.000 m2 që deri në vitin 2018 ka qenë në pronësi të shtetit dhe që më pas është tjetërsuar në mënyrë të paligjshme. Ishte gjithçka për Tirana Live, qëndroni në ABC News, do të vigën të dobra me Mani Report, sigurisht klikoni edhe në abcnews.al për të informuar në kohë reale, lidhur me zhvillimet më të fundit nga vend, rajoni dhe bota dhe sintonizoni në radio 105 FM. Bashkëndajmë këtu.